Bllokuan magistralen dyherë duke protestuar me kërkesën për asfaltimin e rrugës. Madje në protestën e dytë me banorët e fshatrave Bablak Tër në Ljubovsk Koshare. U takuan dhe kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj, i cili premtoi se deri në fund të vitit kjo rrugë do të asfaltohet. Mirpo siç duket, ky zotim i kryeministrit do të mbetet vetëm fjalë. Pasi organi shqyrtues i prokurimit sërish ka anuluar kontratën për asfaltimin e kësaj rruge. Ky lajm i ka zhgënjur të imase banorët e këtyre fshatrave. Anulimi i tenderit qytetar të shoqëtarë të këtyre fshatrave për rreth e kanë pritur me shqetësim jashtëzakonisht të madh. Edhe janë të zhgënjur skajmërisht. Por arsye e këtij tenderi pse është anuluar, ne e dim se është një projekt mjaft kapital dhe është shumë milionshe, këtu që na jemi shumë bindur që këtu ma shumë po ka probleme rreth interesave në grupeve dhe klaneve në Ministrinë Infrastrukturës edhe për këtë arsye kjo projekt vështirë që do të kalon edhe për një kohë. Ne jemi zhgënyëm edhe për shkak të tri qeverive rresht që asnjëherë nuk e pohën të arsyshme me e morë për sipër, seriozisht, për asfaltimin e rrugëve. Në veçantë jemi zhgënyëm për tre ministrat që kanë qenë që nga viti 2008 e deri më sot. Jemi zhgënyëm që nga koha e ministrit Femi Mujota, i cili shumë afër është neve këtu pikëto, shihen shtëpitë tyne dhe ai ka vizituar shumë herë këtë vend, edhe dy mandate ishte ministër i infrastrukturës dhe ai nuk ka leju as që të hynë projektet e as infrastrukturën, ndërsa ai në për ato vizat malore që kanë kaluar vetëm magort të bëjë drum, tani e ka kriju një rrit të asfaltimet të në rrugve në drejtim të komunës Suarekës dhe të fshatës Suarekës, që një skema zgjo kondër, por ati arritimi të i kaluar shumë shpejt procedurën. Jemi zgjënim po ashtu edhe ministrin tjetër, ish ministri Lutfi Zharku, i cili ka vepru një të njërë se aj, dikun mes Karadokut edhe Kaçanikut, për një mujtë ditë i ka të i kaluar procedurët e ndërimit, për asfaltimin e rrugës me lidhje me magistralin Arber Xhaferi, në për atë pjesë ku kalojnë 30 hektarë zabelit familjarëve të tij edhe me zhndrua atë region në zona turistike. Po ashtu, ne jemi edhe shumë të zhgënyer në veçantë me ministrin aktual, i cili një javë para zgjedhjeve, vitin e kaluar, ka qenë këtu pa lejka, pikërisht këtë vend, edhe u ka premtuar këtyre qytetarëve se shumë shpejt do të fillojmë asfaltimin e rrugës, se ne jemi në dieni për pengesën e këtë rrugë dhe ne jemi shumë shpejt do të fillojmë. Aq më keq se këtë rrugë ministrin e kanë cilë këtu disa individ për vota personale, për interesa personale. Do të thotë ku kanë interesa personale, familjare, grupove, ata i të kalojnë shumë shpejt. Këtu si duket nuk kanë interesa. Ky dimër do na pret në gjendje shumë të rëndë, sipas gjitha gjasa, shumë afër punë kanë afruar shpesh. Kanë me të vetëm në letër, për neve është jeta njëjtë, ata njerëz që janë të posë mundësi me posë zgjedhjen të ikë për fshatit. Pa rrugë nuk mund të kemë transport për fmi, nuk mund të kemë transport për punë, ky lajmë cilin e morëm dje, është shokus për këtë anë, për këtë trevë. Premtimet e kryeministrit ishin shumë bombastike, aqësa na u krymë me të se i uronim njëri tjetërit, se u krymë puna dhe për realizuat andra, 15 vjeqare. Ta shta e ndrova gumën që e qajta në grupë, blupë. Shka mi thonë krye ministrit të që erda në premtove, edhe prap dështove. Së po dim shka mi bo. Ka qenë, kemi prit me shpresë modhe dhe pas protestat që kanë po banorët e fshatit tonë, me dhe fjallë të krye ministrit kanë qenë asisoj që në kanë bëhë të besojmë në to se ka thonë do të kujdesen që të shkojnë procedurat në rregull dhe ne kemi shpresuar se po vazhdon puna, po fatkeqësisht që nga anuluar dhe ne vjen shumë keq. Sepse vërtet kemi problem, rruga është tepër e dëmtuar, jashtëzakonisht e dobët është e pakalueshme. Vallai na që ose na me ne dal rrugës që mori ose më shumë sa kilometra i ka shumë bre që ka për popullin e sotë menu. Banorët e katër fshatrave thanë se protestën e radhës do ta mbajnë para Ministrisë së Infrastrukturës në Prishtinë.